Qeveria ime është e gjitha në detyrë. Dakord. Në procese me drejtësinë janë, kanë qenë dhe janë ish ministra dhe nuk janë as sa çereku i qeverisë që unë kam sot, në numër, pa harruar që unë kam pasur mbi 60 ministra. Tani që do me thënë kjo? Në ndërkohë që u po të them tjetrën ty, që nëse sot ka ish ministra, kryetar bashkie, personalitete ose figura, po themi, zyrtare, tjerë, tjerë, në problemet hapura me drejtësinë. Si erdhi kjo ditë, Fadil? E ke bërë pyetjen vetes apo jo? Si erdhi kjo ditë? E solli Zoti këtë ditë? Vetë? Pa ndihmën tonë? E solli Amerika me aeroplan në këtë ditë? Apo e solli BE-ja me anije? Se Amerika dhe BE-ja aty kanë qenë që në 91. Dhe ti jo vetëm që nuk ke parë kurrë, kurrë, kurrë në jetën tënde një ministër apo një kryetar bashkie, domethënë nuk ke parë kurrë një individ të fortë të lidhur me pushtetin, apo qoftë dhe kriminela të botës krimit nga ata me damkë që të jenë nën goditjen e shpatës drejtësisë.